Hashimin e datës 13, data 13 janar të 2026. Duket se është një ditë shumë e rëndësishme mbi çështje që kanë të bëjnë me ekonominë, kanë të bëjnë me disa lajme të papritura. Por këto lajme të papritura unë nuk them që është diçka surprizë ose diçka e mirë, ku di unë, pa ditur fillimin ose arsyen e çështjeve që unë kam dhe dua të di. Në lidhje me këtë gjë, unë ju them që ndikimet ose mënyrën e favorizimit që kanë të bëjnë për sa i përket pikërisht datës 13 të ditës së martë, është një ndikim mjaft ndikues për një arsye, sepse Mërkuri nga Bricjapi, që formon një kënd me Jupiterin në Gafore, ky është një kënd që kërkon shumë vëmendje, pasi